Po, kam lindje, jemi rritë në Kairo. Kujtimet janë ndoshta atë viteve të fundit më shumë, pasi që jam rritë se sa kur kam qenë e vogël. Babi ka qenë student në Al Azhar, në universitet atje. Jam rritë me melodi të Kuranit, duke lexu Kuran, duke dëgju radio në gjuhën arabe. Këto tingëllojnë, apo kupton, ti gjuha e parë që ti e ke dëgju është ajo. Sigurisht edhe e prindërve, po ti sa ke dalë jashtë, ti ke dëgju një tjetër gjuhë, një tjetër komunikim. Babi gjithmonë ka pasur edhe vazhdon të ketë shoqëri atje shumë, ku kemi pas hyrje dalje. Kjo ndoshta më ka bo që me pas të thyme, kom mësu shumë letë mandej të gjitha duat në gjuhën arabe, të gjitha sepse ka qenë diçka e zakonshme. Sepse kam shumë shoqe që më pyesin çysh ke mujt me mësu çto, çysh ke mujt. Po ja bëj, problemi është që e kam pak të thyme dhe nuk e di vetë nuk e maj men as kur e ku mësu me tregu drejt, sepse gjanat të thash edhe pak më herët tek fëmia, çka është një letër e bardhë, çka do që ti shkruan, ti veç ka me marrë, me regjistru. E unë nuk më kujtohet as vetë kur i kom mësu doft. Ndoshta të fundit disa kur jam rritë që është dasht, kanë qenë pak ma që i mësojnë të gjithë dhe ma vonë, po kryesorët, unë nuk e di as kur i kom mësu. Edhe kjo ka qenë Kairoja, kjo mi ka mësu të gjitha rrugët, dhe me i pa live, me i prek, do me thonë, këto mënyrën e jetesës atje. Maj mend që babi ka qenë një student shumë i mirë në studimet e tij, mami gjithmonë për krahasa e tij, shëtitjet që i kemi pas mas universitetit, shëtitjet me barka në lumin Nel, më kujtohen pak a shumë, më kujtohet vapa e madhe që na kapke atje, si fëmijë, duke qelë derën e frigoriferit dhe më ushtri atë, më tregojnë pak ma shumë. Se di, se tash s'po kam qef me thonë këtë fjallin, se di se është pjesë e jetës, qysh kam jetu në Prishtinë është edhe ajo, po më ka përgatit shumë, thash, për gjitha këto që i fola, unë menoj që e kam bazën prej fëminisë. Vlera tregove që në adoleshencë, dhe me thonë, jeni këthy në Kosovë përfundimisht. A ka qenë sfiduse për ty, për shkak se adoleshenca je formune, je ndërtune deri diku, edhe do thotë ke shoqëri të cilat i lën ndoshta, edhe kthehesh. A ka qenë sfiduse ambientimi? Nuk ka qenë as pak sfiduse, sepse ne kemi ardhur shumë në Kosovë, edhe në Shkup. Babi është me familjen e ka në Shkup. Na kemi ardhur gjithmonë, mami është nga Prishtina, ndërsa babi nga Shkupi, kemi ardhur gjithmonë 3-4 muaj, gjithmonë kemi qenë gjatë vitit në Kosovë dhe në Maqedoni, e veriut, edhe nuk ka qenë as pak. Pastaj, para se të ktheheshim nga Evropa në këtë rast, sepse pas Kairos kemi shkuar në Evropë, kemi qenë 4-5 vite në Tiranë, të më thonë para luftës, dikun në vitin 96, që aty dikon kemi shku në Tiranë edhe unë veç isha adaptume, edhe i kam qenë shumë e vogël për të ngri kokën ndoshta edhe mos më kthi, po shpesh kur e pyes babën i them, bab, ke gabu pak sepse më ka met pikë që gjuhën nuk e flas tamam mirë, sepse nuk është kur gjohë tek e fundit veç me lexu, sepse unë ditë lexoj në gjuhën arabe, po nuk mundem me komuniku aq shumë sepse e kam harru. Edhe sa kam fillu me mësu fjalët e para, jemi shkëput, sepse dikun moshën 6 vjeçare veç jemi kthy klasën e parë, nuk e kam majt atje. Edhe i thom bab, jo ke gabu shumë, a bën thot, po ti me dash, mundesh me mësu krejt vetë prap. Kështu që mu ngon shumë, kam qef me vizitu, sa herë që më jepet mundësia shkoj, e vizitoj. Shkon në Kairo? E vizitoj, po Kosova nuk ka qenë as pak e vështirë, sepse jemi rritur, ne jemi edhe shumë patriota. Babi është gjithashtu edhe shumë patriot. Ka kontribu shumë edhe për Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës, është veteran i luftës të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, edhe gjithmonë kemi qenë afër dhe mezi kemi prit me u liru Kosova që na me ardhë, sepse gjithmonë kemi pasur ndërdije që babi ka ardhur me mësu, edhe Kosova nuk është
e lirë edhe na jemi jashtë. Për momentin që të lirohet, kemi më u kthy. Edhe kjo ka qenë këshilla